diaspora iraniane tërësisht është me opozitën kryesisht, pavarësisht se ka një shkëputje për shkak të qëndrimeve politike dhe të pamundësisë për të kthyer në shtetin e tyre, por sigurisht që kemi të bëjmë me një shtet i cili është aq sa duket i fortë, aq sa është i brisht. Është i brisht sepse është një shtet multietnik, i cili ka disa kombe, ka disa pakica, ka disa etni, dhe duhet kemi parasysh që regjimi Ajatullave është një regjim etnik kryesisht nga persët dhe ideologjikisht nga shiitët. Pra kemi një shtet etnofetar të dominuar vetëm nga një pjesë e persëve, dhe në rast të një konflikti civil, në rast të një konflikti global, në rast të një kaosi, anarkie, në rast se do të kemi një skenar të Irakut, do të kemi parasysh që janë 5-6 grupime etnike që kapin afro 20 apo 30 milion banor brenda në Iran, të cilët janë të gatshëm të bëhen pjesë e atij fronti për të rrëzuar regjimin politik të Khameneit. Dhe për këtë arsye duhet pak presion i jashtëm për të arritur këtë qëllim, sepse kemi të bëjmë me një sistem autoritar, nga më diktatorialet në gjithë globin, dhe padyshim pak nëse ushtrohet presion, edhe për shkak të nivelit ekonomik, varfërisë, për shkak problemeve me drejtat e njerëzit, vetë popullsia e brendshme është e gatshme që të hyjë në një konflikt civil. Nuk përjashtohen gjasat që të kemi pak a shumë skenarin e Sirisë. Mos harrojmë që Ajatullah kanë qenë alatët kryesor të Damaskut, po me rënien e regjimit politik atje humbi edhe lidhja dhe aleanca e tyre, por sigurisht që kemi të bëjmë me një regjim politik i cili edhe për shkak të moshës 85 vjeçare të liderit të Iranit, dhe duke qenë se edhe ai nuk ka investuar për një trashëgimtar të fronit, shikohet që kemi të bëjmë me një regjim politik domethënë në fundët, në muajt apo vitet e fundit, dhe mendoj që në mos sot, në pak javë, mendoj që ka filluar numërimi mbrapsht i regjimit politik. Nga ana tjetër, të gjitha lajmet të cilat konvergojnë në lidhje me përdorimin e lëndëve e bombës atomike, mendoj që kryesisht janë thjesht presione politike. Mendoj që edhe vetë Rusia apo Pakistani nuk do të përfshihen këtë konflikt. Mos harrojmë që përveç rezistencës të brendshme në Iran, shumë vende fqinj janë armike të Iran. Arabia Saudite, e cila ka, le të themi, qoftë rivalitet politik, po qoftë fetar, për shkak sepse ata janë sunit dhe sunit për shkak të regjimit të shiitëve në Iran, ka një rivalitet fetar. Nga ana tjetër, Izraeli, po ashtu Turqia kërkon që të ketë dominancën e vet. Kurtët po dihen botërisht si brenda dhe jashtë Iranit janë kundërshtar të fortë, domethënë, dhe kundërshtar të cilët janë dhe aktiv në konfliktin me Iranin. Ata kanë qenë aktiv edhe në Siri gjithashtu. Azerbajxhani është padyshim një kundërshtar i fortë i regjimit të Iranit. Pra Irani në tërësinë e vet është i rrethuar me kundërshtar të cilët kërkojnë rrëzimin e këtij regjimi politik, pavarësisht se përdoret shpesh këto lajmet për përdorimin e bombës bërthamore. Duhet kemi parasysh që ndonse në botë sot disponohen afro 12.221 koka bërthamore, 90% e tyre janë në disponim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë. Pjesa tjetër, ai 10% që pastaj ndahet nëpërmjet Britanisë së Madhe, Francës, Indisë, Pakistanit, Koresë dhe Kinës, përfshi dhe Izraelin.
mendoj që mund të ketë konjunktura të tjera të cilat mund ta shtyjnë në kohë konfliktin ushtarak dhe